qaboci i kalut. Tashi, do thoni gjithë, oson pse i the bën këtë video. Ti më them drejt, në thjesht mu qa trapi. Nxorra në Instagram që kam për ta bën këtë video, edhe kishte dy lloje përgjigjesh nga këto story që kam xjerr. Ishin ata që janë të rritur, që ishin dakord me mua, edhe pastaj ishin qerrat e bythës, që ishin kundra meje. Do thoni jo si kanë dalë qerrat kundër teje. Disa thonë jete bën këtë video për supën, ndërkohë që unë vetëm kam më humb supën nga ky video. Vetëm kam më marr njerëzit i natë. Po mua nuk është se më plas trapi shumë që më marr njerëzit i natë, se unë gjithmonë kur nuk më pëlqej gjona them. Sikur ishte gjëja më e famshme Free Fire, e shajta se s'u kisha qef. Ishte Don Johnny gjëja më e famshme, e shajta se s'u kisha qef. Tashi na doli komunitet tjetër. Na ka dalë Kokomellon shqiptar. Nëse nuk e njihni Kokomellon, është ai kanali për fëmijë amerikan, nuk e di ç'a është. Tashi kena edhe Kokomellon shqiptar. Do thoni ju pse do ça trapi ose ç'a bëni ai që po do me e bo këtë video ti. E po shumë e thjesht, bosit i ka hy vetjan qef. Disa nga ju do thoni, o son ti si youtuber që masa tjerë që mua anku ti, ka më të mdhej se ti mund të ankon ata. Po, është e vërtet, po ata që jam më të mdhej janë gjithë një fasë që s'u plas trapi mo për ata, për ne. Janë bo prind, janë rrit, nuk kam mo nerva umor ma të gjonë. Edhe ato thjesht s'dun mu umor me ta, thjesht thonë vare lesht bëj çat doje s'na plas fare. Por son jam ndryshe, le, po ku mushet kupa, mos sunri. Problemi nuk është vetëm ai, sa ai pak probleme, shumica problemi është audienca ati, që janë në fëmijët e kopshtit. Ndryshe nga ai, ne youtuberët e tjerë jena mundu që me distancu pak vetën nga audienca e fëmijëve që ka pas YouTube-i më përpara. Për shumë youtuberët si Gajniti, Gafja, Goni, Loti, e ka nisë YouTube-i më mosh vogël, e tu rrit ata, tu rrit edhe kontenti. Edhe unë jam një prej tyre, e kam nisë YouTube-in kur isha 16 vjeç. Kur isha 16 vjeç isha fëmijë vet, domethënë edhe bosha video për fëmijë. Amo tash jam 20 vjeç, nuk mundem bëj të njëjtat video me të njëjtin humor e gjona se dikur. Pak fjalë kena evoluu gjithë. Po Talibani duket se ka një 25 vjeç më duket, po prap content për fëmijë bën. Edhe ky nuk është vetëm mendimi im, apo edhe presta të komente që o ti kena se ka më shumë supa për ne fol kështu. Kam ju treguar shumë gjona në këtë video, kam edhe prova. Nuk do bëja këtë video nëse ai te çdo video jo gaming do gjuten ai kujt për ne youtuberët e tjerë. Gjithmonë është mundu ta nxjerrë veten sikur ai është vetë pas nga ne na gjithë bashk nuk e paranojmë atë, ai ndihet si nxjerrën jashtë, ja përmend shumë herë vetëm pandimin e kërkujt. Boss, ti ke vendos me ne vetëm, nuk është se të kanë lënë të tjerë vetëm. Ju kujtohet periudha e Trovos? Edhe ta Holland ti hapi një account dhe provoj me bëhet aty në Trovo. Edhe ishte i moment që duk sikur është mundu mu afru me youtuberët e tjerë. Ju boni follow disa youtuberave me sa dion edhe te disa dhe boni donate. Gjithë e pam si gest mirë, për respekt e bon edhe moderator. Qa boni a i mas i e bon moderator? Shko ja u heku follow në syni më kur. Hajtë kuptoj e këtë njëri. Le e kret në youtuberët e tjerë, në është ta rake gjithve i natë. Po është edhe një anim duke të shoku jota, ku di unë qa e ke, ku shuria, qa leshin e ke, që bon pike prej si qa bon ti, ta ulanti në AliExpress, po dhe ma të që e ke shok po se për bërë video, në youtuberët e ti e mundohem me supportu youtuberët e ri, kurse ti as shok të tu nuk i supportan, mësa në i del të thonë, jo po unë vetëm, po mos kishe folë ashtu si gjunaf që e vetëm, nuk do të kishtë a thonë gjo, të si i dyturu me një mu një ri, po në moment i gjithë, o jam vetëm, jo këshu, jo ashtu, mësa në i ti gjithmonë këta kundër gjithë. Po kjo nuk është thash problemi i madh. Problemi më i madh është subat. Po, ju të pas super sukses, si Kokomellon që ka kalu 100 milion suba, edhe ti ke love 100.000, ka love 200.000, ato edhe 300.000. Por a di ku ka problemi? Ti shkon e thu, jam i vetmi që me gaming, jam të arrit 300.000 suba. I vetmi? Ndo këtë thoni kanal që quat Ship Gaming që kur o njës YouTube-i shqiptar ka qenë gjithmonë i pari. Apo është detaj vogël, kjo s'ka rëndësi. Edhe me sa diun edhe një. Edhe thonë ju pse the ashtu gaming. Me video gaming, ty të hecin videot. Po ti do kishe 150.000 suba anoshta. Jo 300.000 me gaming. Shivi pa këto viewsa. Me gaming apo me qaj paske boti. Këto janë statistikat e kanalitat. Këtu mund t'i fillon dhe merresh me shortsat cringe që bën. Edhe duke qartë diferenca pa shortsa dhe me shortsa. Kanali jo të bo me shortsa, është pa mundur që të arrish atë lëshikimi me video normale. Vetëm për një gjë mund ta respektoj, që është consistent, bën video shpesh, domethënë. Atë bravo i qof. Po qeshim të fol për suba. Pëlqej se si ditë audienca jote nuk i përmend asnjëherë detajet. Nuk e shpjegon fare se si funksionon YouTube-i shqiptar. Nuk besoj që ti si din këto, po thjesht nuk të konvenon mjaft tregu njerëzve. Për çfarë kam fjalën? Për glitchin e YouTube-it. Ndërkohë që çerrat e tu po bëjnë TikTok-a që o shifi këta për gjithë këto vite nuk i kanë bërë këto suba, ndërkohë që Talibani është i bën. Ne për gati 3 vjet nuk kena fitu asnjë sub gati, veç kena dalë me minus. Ti për shkakun kur bën video që fiton suba, e po ne kur bënim video humshim suba. Jam i sigurt që ti e din këtë, thjesht të pëlqen ta përmendesh. Do thonë ju, ha më vërtet se sa suba mund të kenë humbur njerëzit nga kjo. E po unë për shkakun kam humbur më shumë suba se sa kam kanal për momentin, që mund ta shihni këtu. Do kisha kaluar 100.000 suba. Po do thoni ose prapë 100.000 pak.
okej, okay, pakun. Po të shofim pak tjertë, si që më ta shifnit gafit, shifni numra gigant. Po të thoni, me që gafi pas ka aq, sa do ketë granitit? Ja ku i keni edhe të granitit. Po, granitit do kishte më shumë si 600,000 subscribers. Do me thonë, ti nuk mund t'jesh i pari që bon 300,000 suba, nuk mund t'jesh i pari që bon 400,000, nuk mund t'jesh i pari që bon 500,000, as që bon 600,000. S'munesh, ti dhe sy të shikuzve tu dhe i bosh. Do jesh i pari, ti që ku ke pas 1,000 suba ke qenë mbreti tyne. Ti e nisë YouTube në momentin që marri glitchi, kështu që je, yeah, lum ti. Unë nisa vitin që nisi glitchi që 300 suba më ka kap glitchi. Dhe që erri vogël aty të thonë, ja po shive për kaq vjet ka bo kaq, këto kaq. Nuk e llogarisin që ja kena nisë prej zeros, kurse ja ka nisë prej TikTokut. Kështu që je, yeah, nuk e mund të konsideru kur si YouTuber po si TikToker. Ti mund bosh shqiptari me më shumë suba, po sërse të shofi kush si personi me më shumë suba. Kur ti pyesin fëmijët se kush është YouTuber më mashtar, gjithë do të thonë Taulanti. Kur të pyesin gjithë thriturit, gjithë do të thonë Graniti prap. Siç mund të shohësh këto mesazhe këtu, dhe bëj blur se kush e ka thonë, po dijeni që asnjë rritur nuk të respekton. 20 e ca vjet që i ke ti edhe prap bësh content për fëmijë, është zgjedhja jote. Po nuk mund presësh që tjerë të respektojnë për atë. Për shembull, është ai Leonardo nëse e njeh. Leonardo na mora për bë video me mua. I tregova metodat e mia, por i pëlqeu më shumë metoda Taulantit. Dhe unë nuk i vej faj. Kush nuk i do subat e viewsat. Edhe që ku ka filluar metodën e Taulantit është u pas shumë më shumë sukses. Do të thonë e shihni, e dim gjithë metodën me bë viewsa e suba. Thjesht nuk e dum, s'ta plas trapi për atë metodë. Për ne ato suba janë pa vlerë. Pastaj është edhe pjesa e tapturit, që ishte diçka e dhimbshme për ta parë. Edhe njerëzit që më thanë për me hyrë me pa, më thanë që me pa me të i boskit pjesë është huma IQ njeriu të e pa atë video plot. Sidomos ai pjesa me muzikën dramatike, o zot, sa kam qajt. Sa kam qajt, o zot. Ishte ai tmerr i madh, thonë tregu se si me një laptop të vjetër i ka bë ato supa. Ai laptop i vjetër që bën 1000 ca euro. Nuk e di domethën. Ai laptop i vjetër që është i mirë sa kompjuteri im tani. A ka më keq se kaq? Me sa duket nuk pas ka më keq. Ka thonë Talibani, ka thonë që nuk ka më keq se kaq. Ku ka më keq se një RTX 3060? Ku ka më keq valla? Ku ka më keq se RTX-i? Njerëzit hala ndrojnë me pas atë RTX, bosi tha ku ka më keq. Gjynaf, gjynaf. Dalësh para fëmijëve tu bosi gjynaf, ndërkohë që nuk kishe dha gjynaf. Pak si manipulim po më duket. A të manipulosh fëmijët është ilegale me sa di. E the ndryshe nga YouTuberët e tjerë, unë tregoj si nga ka marrë dhe si ka marrit. Gjithë kemi treguar si ka kenë ardhur. Gjithë kanë pasur tapturin tim ku tregoj se si ka qenë edhe si është bota tash. Ndryshe nga ti që duket keq të X-i, ama the që e ke nisë edhe me një telefon. Edhe unë kam nisë me një telefon. Me një telefon me xham të thym, edhe që ishte fryr bateria, ishte hap kapaku, edhe kishte shanse më shpërthyn fytyrë. Mastane shkova bleva kompjuter, por nuk ishte 1000 ca euro si joti. Edhe tankohesh në fund me ta. Shkova bleva kompjuter që bote 230 euro. Kompjuteri më buxhet mundshëm. Ishte me Intel i5, po ishte me i5 2004-s. Ishte me kartë grafike, po ishte me kartë grafike as GTX nuk ishte. Ishte nga Quadro, nga ato prehistorike. Ekrani ka qenë aq i keq sa nuk kishte dimensione të mira, kështu që duhet ta bosha Windows lojën që të lusha të pat vogëlun që vetëm që dilte mirë në video. Me që s'kam pas webcam, duhet merresha telefonin, bosha facecamin, po vesha një tre kuti kputësh që të mate facecamin mirë. Kështu që ja nuk ke heq vetëm ti keq, boss. Nëse se quhet keq, ajo që ke poti. Një nga momentet e mia të preferuara është aty ku thuu keep up the good content. Shumë ironike që kjo vjen nga dikush që bën video plaka serbe që këtë. Me ato TikTok-a e shorca që boti do kishin tallë bythën rançëm me ty në Amerikë, në Angli, po ke faqë ato çerrat e tu nuk marrin vesh dhe ju duket sikur jetu boti çka të bukur. E vetmi arsye që po bëj këtë video është për ata çerrat e tu që kuptojnë pak se si funksionon YouTube-i, edhe po na përmendën YouTuber-at e tjerë se s'është na plas trafi për ty, as ty s'plas për ne, kështu që je. Yeah. Secilin punë vet. Thjesht nuk merrti mirë për ato kunja që i gjushe komunitetit YouTuber-ave shqiptar, se janë gjithë njerëz edhe më të mirë se sa Menova ose kanë me qenë. Edhe inshallah fillon të sillesh arsa ke moshën që të bosh ndaj video të harit se na e shpife. Kështu që kjo ishte video, nuk është më plas trapi fare për komentet që kam marrë nga çerrat e ati. Komentet janë për me pa opinionin e njerëzve për videon, po opinioni 5 vjeçarëve nuk është se ka rëndsi. Sa për shikues të mi s'ka më pas më këshu budalik që është kena me vazhdo me video normale, kështu që je. Bye bye.